Djetarët e më pashëm për sëre të sali, Allah i më shiroft, kanë thëmë, a'rif nësek, ta'rif rabbe. Ata në thëmë, njihe veten tënde, që ti kesh mundësi ta njohësh Zotin tënd. Që them diçka, ju nuk keni për ta njohur kur veten tuaj, deri në momentin që do ta përdorni energjinë tuaj shpirtërore. Vetëm atëherë do ta kuptoni veten tuaj, do të njiheni me realitetin tuaj njerëzor. Ky e ti, ky ja unë, ta e njemi ne, është gjithë se cili prej jush. Shumë nga ju është një super hero, i cili ka aksi dhe kapacitete veçanta. E vërteta është folur, El Haq, Allahu Subhanahu wa Ta'ala, e ka thënë çdo gjë në Kur'anin Kerim. Dhe ti për të duhet të ngazëllohesh, dhe jesh i lumtur. Të ndërruar besimtarë, të gjithë nga ne e dim që ne kemi fuqinë e dashurisë. Ne e duam fëmijën tonë, bashortën tonë, e duam nanën dhe babën, praprindrit tonë, parefisin, i duam njerëzit. Bilës edhe armiqtë tonë, në basë e vjen një ditë dhe i duam. Dhe ti duhet lutërohesh për këtë fuqi që Allahu Subhanahu wa Ta'ala ta ka dhuruar ty në veten tënde. Por Allahu Subhanahu wa Ta'ala ka dhënë më të rëndësishme, e cila është fuqia e besimit. Por ajo për cilën unë sot të shërojmë pas me ju, edhe e cila është konkretisht, është konkrete, është fuqia për të rrimë në kam. Është fuqia dhe energjia për të rikthyer. Pse dua që këto ta bashkë njëse dhe me ju? Ju e dini shumë mirë dhe të dashë se prej 2 vjetësh, njëra ka plua një pandemi, dhe ajo detyrimisht me gjithë përpjeket tonë, ajo së gjithë se si kryon një presion për kufizime të mara ndaj gjdo një ju. Mos shko atje, kujdesin këte, mbaje masken, në për një satet nga mazër të ndara, e gjithë kjo situatë është situatës të resursës, si do që tjetë do me falë. Pra njeriu ka një energji pozitive, shpirtërore, që quhet fuqia për të urimë në këmbër. Dhe përsa ko, Allahu Subhanahu wa Ta'ala e ka mëshiruar njeriu për të jetuar. Përsa ko, se cili për nesh zërët në mqesë dhe tonë, alhamdulillah. Allahu Subhanahu wa Ta'ala na e ka dhënë edhe një shansë tjetër për të këtyre. Allahu Subhanahu wa Ta'ala na e ka dhënë edhe një shansë tjetër për të penduar për gabimet tona dhe për të adhuruar Allahu për të regeneruar forca tona shpirtërore. Forca jo shpirtërore është ajo e cila duhet të rikuperohet. Dhe për derisa njeriu që ka ardhur në gjendje misionin tim, tokë si halife, Allahu nuk ka përfunduar ende. Prej sa e kuptojmë se ka akoma shpresë. Ka shpresë, miqtë, ka shumë shpresë. Ka shpresë për të parë nga ardhmja. Por çfarë është energjia apo fuqia e rinokëmbjes? Është aftësia për të kapërcyer çdo pengesë, çdo sfidë dhe çdo përgjegjësi. Ju gjithë e keni këtë aftësi, dhuruar nga Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Këta asit të mundë, këta instik, këtë kriptalet për Allah, rënda jush, që ti mund të rrimë këmbësh nga qdo gjë. Ka një pjesë njërzore, tek njëriu, i cili i shonë gjërat shumë shpejt, ashe pika e dobët e njërësën që i shonë gjërat shumë shpejt, dhe aty a i bëhet pesimist, i shonë gjërat a ka që parë në këtë një këtë. Ose ka shpejt? Për shabull ti mund njësh me një njëri, sot, dhe në basi far kohet shkutër, ti mund të ndërpresh këtë marrë të mjetë. Grinë dhe zhjesht, bështë lave, e tjetë. Pse? Sepse mungon një frazë e komunikimi që është reflektimi i shpirtit ti.
ato energjinë pozitive. Kjo mungon dhe ky jemi ne. Por ka dhe një pjesë tjetër e cila është ajo pjesa që Allah subhanahu wa taala kur i ka thënë engjëve, inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Është ajo pjesa kur i ka thënë engjëve, unë po krijoj në tokë një khalife. A dini çka është khalife? Është pjesa juaj e cila ka vuajtur ju prej kohësh, është shpirti dhe fuqia e tij. Por të rikthyer e për ta bërë njeriu të ngrihet në këmbë e të mos dorëzohet.